Kemi rreth 4800 nxënës që janë të prekur nga tërmeti. Pra kanë shtëpi të dëmtuara apo të pabanueshme dhe janë dikun rreth 650 mësues në një situatë të ngjajshme. Rreth 450 nxënës që janë të prekur nga tërmeti tashmë janë sistemuar tek të afërmit në përbashki të tjera dhe kanë filluar mësimin normalisht me datë 2 dhjetor. Nga nesër do fillojmë mësimi pjesërisht në këto bashki. Qarku Lezhë, mësimi fillon normalisht në të gjitha shkollat e bashkisë Mirdit nesër me 5 dhjetor. Mësimi fillon në bashkinë Lezhë normalisht nesër me 5 dhjetor. Është një shkollë dëmtuar në Lezhë, shkolla e Shënkollit. Kemi marrë të gjitha masat për zhvendosjen e nxënësve dhe qysh nesër ata do jenë të zhvendosur në shkollat price. Bashkia Kurbin ka një numër më të madhë të shkollave të dëmtuara, ndaj mësimi në bashkin Kurbin fillon me datë 9 dhjetor. Do japim pak më shumë kohë bashkis që të bëjë riparimet e nevojshme. Qarku Tiran, bashkia Rogozhin ka raportuar 2 shkolla të vogla me probleme, të cilat janë sistemuar në shkolla price. Mësimi në bashkin Rogozhin fillon nesër me datë 5 dhjetor. Bashkia Kams ka një shkollë të raportuar të dëmtuar, shkolla Sulejmani Lezi me 170 nxënës, transferohet tek një shkollë prapë në zonën urbane, një shkollë të afërt, Azem Hajdari, në tunin e dytë dhe nuk ka nevojë për transport, për gjitha masat janë ndërmarrë që nxënësit të transferohen pas dite, kështu që edhe në bashkin Kams mësimi fillon nesër në datë 5 dhjetor. Bashkia Kavaj ka 2 shkolla të dëmtuara, të cilave ju është siguruar transporti, po përveç kësaj, mësimi fillon normalisht me datë 5 dhjetor. Bashkia Vor ka një shkollë të dëmtuar seriozisht, shkolla në Marikaj, nxënësit e së cilës do të transferohen në Marçinet. Në bashkinë Tiranë mësimi rifillon me datë 9 dhjetor. Në hotelet ku janë strehuar qytetarët, kemi filluar procesin e themelimit të shkollave të përkohshme. Mënyra si do funksionojë kjo është që nëse kemi një grup hotelesh ku kemi një numër më të madh të qytetarëve të strehuar, në një nga ato që ofron kushtet më të mira, do themelohet një shkollë e përkohshme. Puna ka filluar tani, por këto shkolla do fillojnë të japin mësim me datë 9 dhjetor. Dua të nënvizoj edhe njëherë që dita e rinisë, e cila është një fest kombëtare që bjen me datë 8 dhjetor, do festohet të dielën me datë 8 dhjetor nga ata që duan ta festojnë dhe nuk do bëhet pushim me datë 9 dhjetor siç do ishte bërë pushim po të ishim në kushte të zakonshme.